keqe mos me bo kojshisë, mos me urrejt kërkan, me mujt në këtë dynja njersën e huj mos me pranu. Çka s'o e jotja, që e le njersën dikun, ajo sukses i madh është. Nga fëmijët fjala e prindit ndëgjohet veç kur kanë nevojë. Interesi, interesi, krejt. Ke pas sa ma shumë të kish, ma shumë lyp. Fukara ai që ka, se ai që s'ka s'o fukara. Duhet mu mësu be mu bo njëherë sinqert, me pranu, me pranu gabimin, me pranu të keqen. Si thojnë, problemet e huja i qesim përpara pak. Unë kum punu në arsim. Me thonë gabim apet s'o gabim, se puna s'bo kurgjë. Ish në ora 1, në ora 2, unë jam konë punë si bujk. Kurrë s'jam nalë. Kur na i ka nalë rrogat, kum punu nja 3-4 vjet, Mal Zi, Preshevë, se tana i kishëm. Kishëm bukën, tomlin, tana të tjerët, pemë, perime, krejt pula, krejt i kishëm, po pa pare pak, u duhke me shku, ka një muj bile me punu, veç puna, trunin ta kthjell, pastron, edhe pej punës s'ka kurgjë. A, kur të kthehesh nenaj, me punu, punu, me mujt me dit me punu, se ka njëherë njeri edhe po habitke, po punojke tepri. Të preke. Veç mirë, mirë. E cila është puna që s'e kishe bo ti kurrë? Cilat janë punët? Puna që s'e kishe bo kurrë? Pa vallahi që s'e kisha bo mor, një s'e kisha bo. Me mujtën kanë kam gjefshëm, bile herë më sot nesit me nej me thonë, si të niset tu kojshia, punën e keqe mos me bo kojshisë, mos me urrejt kërkan, me mujt në këtë dynja njersën e huj mos me pranu. Çka s'o e jotja, që e le njersën dikun, ajo sukses i madh është. Edhe tri sene, ma ka morë menja, tash më si tu analizu, tu nej, se veç me gru rri. Tri sene më duket, ma të rëndësishme që më duket, kur u shëndeti. Kur u shëndeti, mas shëndetit qetësia, shpi. Mas qetësisë shpi, mi pas një familje, rob, nona u mësu si parë, që të do fëmin që eduka. Edhe baba, po, apet, para baba, nona i ka punë të këgjë. Sa po ndëgjohet fjala e prindve sot nga fëmijët? Nga fëmijët fjala e prindit ndëgjohet veç kur kanë nevojë. Kur s'ka Edhe të interesa. Kur s'ka nevojë, pendrohet këshilltari, pendrohet krejt. E ti pse veç me gru, ku i ki fëmin? Janë dalje, jashtë, po. Sot ishta me dalin, pse po ikën jashtë krejt, sidomos ta të rritë? Unë me të kallzu pse po ikën jashtë, pse janë njerëzt, po edhe çdo gjallesë, ku gjon ma mirë, ecë e lyp ma mirë. Ja, po të dhem zemra aty që të kanë shku fëmija jashtë. Pa e, qyre, na njëherë, ku kanë shku shtirë, si, me përcjell, tash krejt vitin një muj s'rri me ta. S'di sa herë mbromje, na thirshin, hajde bre se u ftoh buka me hongër bukë, na tu nej nëpër loma, nëpër asi, me vllazni, me kojshi, me krejt. Tash, bë vaki festa kur vjen në bajrame që tu, jo që nashta edhe s'dojnë, po, orë që është momenti që ashtu, orë që nuk e kanë më rëndësinë. Po shkojnë deti, vëlla, për bajram për mshelin derën, a? Po, vëlla, po shkojnë deti, mirë po edhe u met bajram, se ai tash para bajram për ditë, atëherë në mrena vitit, një dy bajrama tash për ditë. Tash për ditë. Po edhe që kjo kushtet e mira, pak e kanë bonë njerëzit, kur kanë kushte të mira, është i pamvarun, kqyr punë të veta, një mënyrë mirë me kqyr punë të s'ki nevojë të po, punë të huja ju. Punë të huja, jo, veç që Na si shqiptarë kem qef mi kqyr punë të huja. E pak që ashtu si thojnë problemet e huja i qesim përpara pak. Se me kqyr gjithkush të vetat. Na u dasht kjo farë kohe që sherr ku kem ku erdhëm edhe qysh u bom edhe për hanë u dasht me punu. Po pasha Zotin interesi myt. Interesi, interesi. Lut, interesi, interesi, krejt. Ka i ta njerëz kanë ke pas sa ma shumë të kish, ma shumë lyp. Nuk ngihesh me qatë sa ki. Ai gjithë kanë thonë, ai fukara ai që ka, se ai që s'ka s'o fukara. Gjithë me vend. Vëlloj, ka mundësi, veç, diqysh s'po na pëlqen, bres, nuk janë të i, ky popull bre, Ka nevojë me punu ma shumë për to, ka nevojë ma shumë për to, bre, do sene na, ai që s'ka shkollë, hiq po i merr vesh. Janë, tash, tash për një interes, për shembull, i gjuhën tana e hu, s'ka. Duhet mu mësu, be, mu bo njëherë sinqert, me pranu, me pranu gabimin, me pranu të keqen, me pranu tana, me pranu, po jo, s'ka. Keqe mos me bo kojshisë, mos me urrejt kërkan, me mujt në këtë dynja njersën e huj mos me pranu. Çka s'o e jotja, që e le njersën dikun, ajo sukses i madh është. Nga fëmijët fjala e prindit ndëgjohet veç kur kanë nevojë. Interesi, interesi, krejt. Ke pas sa ma shumë të kish, ma shumë lyp. Fukara o ai që ka, se ai që s'ka s'o fukara. Duhet mu mësu be, mu bo njëherë sinqert, me pranu, me pranu gabimin, me pranu të keqen. Si thojnë, problemet e huja i qesim përpara pak. Unë kum punu në arsim. Me thonë gabim apet s'u gabim, se puna s'bo kurgjë. Ish në ora një, në ora dy, unë jam konë punë si bujk. Kurrë s'jam nalë. Kur na i ka nalë rrogat kum punu nja 3-4 vjet, Mal Zi, Preshevë, se tana i kishëm. Kishëm bukën, tomlin, tana të tjerë, pemë, perime, krejt pula, krejt i kishëm, po pa pare pak, u duhke me shku, ka një muj bile me punu, veç puna, trunin ta kthjell, pastron, edhe pej punës s'ka kurgjë. A, kur të kthehesh nenaj, me punu, punu, me mujt me dit me punu, se ka njëherë njeri edhe po habit ke, po punoj ke tepri. Veç mirë, mirë. E cila është puna që s'e kishe bo ti kurrë? Cilat janë punët? Puna që s'e kishe bo kurrë? Pa vallahi që s'e kisha bo mor, një s'e kisha bo. Me mujtën kanë kam gjef shumë, bile herë mos sot nesrit me nej me thonë, si të niset tu kojshia, punën e keqe mos me bo kojshisë, mos me urrejt kërkan, me mujt në këtë dynja njersën e huj mos me pranu. Çka s'o e jotja, që e le njersën dikun, ajo sukses i madh është. Edhe tri sene, ma ka morë menja, tash më si të analizu, të nej, se veç me gru rri. Tri sene më duket, ma të rëndësishme që më duket, kur u shëndeti. Kur u shëndeti, mas shëndetit qetësia, shpi. Mas qetësisë shpi, mi pas një familje, rëb, nona, u mësu si parë, që të do fëmin që eduka. Edhe baba, po, apet, para baba, nona i ka punë të këgjë. Sa po ndëgjohet fjala e prindve sot nga fëmijët? Nga fëmijët fjala e prindët ndëgjohet veç kur kanë nevojë. Kur s'ka Edhe të interes, a? Kur s'ka nevojë, përndrrohet këshilltari, përndrrohet krejt. E ti pse veç me gru, ku i ki fëmin? Mirë, janë dalje, jashtë, po. Sot ishta me dalin, pse po ikën jashtë krejt, si të mos ta të rrit? Unë me të kallzu pse po ikën jashtë, pse janë njerëzit, po edhe çdo gjallesë, ku gjon ma mirë, ecë lyp ma mirë. Ja, po të them.